Nga data 15 marci dhe deri ditën e sotme janë vaksinuar gjithsej 5.124 shtetas. Lajmi është bërë me dije nga krye vaksinatori Durata Hoxha, e cila pohon se me AstraZeneca janë vaksinuar 1.328, të cilët kanë qenë kryesisht mësuesi dhe personel mbështetës, ndërsa pjesa më e madhe të vaksinuarve kanë qenë plus 90, plus 80, plus 70, plus 65 me Sinovac. Gjithnjë, sipas Hoxhës, ditën e sotme ka patur një numër të pakët të vaksinuarish, po kjo nuk do të thotë se ka rënë interesi për vaksinimin në njësi vendore të kujdesit shëndetësor në Pogradec. Një gjë e tillë pranohet edhe nga vetë pogradecarët që kanë kryer këtë proces, të cilët për mikrofonin e televizionit Sot Shtat janë shprehur se ndjehen mjaft mirë pas vaksinimit. Moshatimi është 1956, do më thënë 66 vit. Si ndjeni sot që keni për vaksinat? Shumë mirë ndjehem deri tani. Moshatimi është 43-78. Top, fare, shumë mirë, duhet bërë pa tjetër, sepse është mbrojtëse për neve, por është për gjithë populatën. Burime zyrtare, pra njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Pogradec, pohojnë se nuk ka patur asnjë rast infektimi të qytetarëve pas marrjes së dozës së parë të vaksinës. Dozat e dyta, sipas të njëjtave burime, rifillojnë pas datës 20 prill.